Kjo është ambullanta e fshatit Shtupel të komunës së Klinës. Siç po e shihni, është e mbyllur. Në këtë ambullant punon vetëm tekniku mjekësor, i cili nga ky shkrim vërehet se është në pushim. Ndërsa mjeku nuk punon sipas banorëve tash e 2 vjet. Rreth 300 banorëve ju duhet të shkojnë në komunën e Klinës për të kryer shërbimet shëndetësore. Ambullanta e ka pajisje të mëna, e ka, nuk më thonë që është krejt rregulluar, krejt komplet. Po është në mënyrë që mjeki familjar mundet marrë, se pjesa, kjo pjesa kënena, është të lëshunë, është të rëgullune, jenë pajisit që mundet më arë në mjeki, më vizitu familjar të mosë, ka nevoj familjar. Unë e për vetë nështë e kam kushtet, kurse dikush nuk i ka kushtet, se unë e shkoj me kërë, dalë në klinë, i kry obligim të kthena, dikush nuk i ka nështë ta një cent, me dalë dhe në klinë. Ka rase që në dytë natës, tretë natës, më thirim shati, unë personalisht, mundë me hidhe fshatit që i qaj unë vetë me kërë dekretarin në blonë. Ka hipertensionin, ka probleme familjare, dhe muhon që kjo është e natyrshme gjithë njonit, jenë dikun rrëth 300 zonë zakto që dikush du më kujdesë, rëzohet dikush, tekniki vjen. Por që alla tekniki vjen, po tekniki nuk ka, mundet milu rolin e mjekit familjar. A i vjen dhe muhon nora 8 më njësit, dhe ka ora 3 rrën këtu, pa i me orë të mjëdo një këcin, Skoj, pa paracept mjekit nuk uzëm me talon, edhe pa uzim mjekit uzëm me talon. Duhet me shku, tani me kërpi këtë ujtë me shku në glinë, që ndër glinë i këtje. Këta po thujnë që është pushim, na nuk e di. Që jenë dykun rrëth 4 lagje, që jenë dykun rrëth 270 shpi, 300 shpi, që jenë pa mjek familjar. Me me abonant nuk o fort, që jemi fort në nëshën, që tash përshemë më prejtë mija, më prejtë mija, më ra më rëgju, du të më shonë krinë. Ka i herë këto vjenë, ka i herë po thonë ju. Se dy vjetë, mjeki s'ka ardhë. Pse se ka dim në ata, ashta, prej komunës, a prej kujnës, në nuk e dim. Tu veç vjenë, për shemëll vjenë ai saniteti, edhe shko mjeki s'vjenë. Ka rast të mime se kam të i komë, në ka si, s'vjenë kërkush. Mjeku ku se sa këto do të më shkonë krinë, më shu. 6 km për këto unë i të dhe kryjë. Unë e për veti po se kam, se 2 vjetë. Këto tekniki kërën një kësia të jepë, ndaj ndim, ndaj këto dhe kur gjo që të rëgjohë. Por, kjo nuk është problemi vetëm i banorëve të fshatit Shtupel. Ata përballen edhe me infrastruktur të dobët rrugore në lagjet Temaj, të Grabanicëve dhe Kerellëve, si dhe me shtyllat të dëmtuara elektrike. Rrugën pishini që e kanë asfaltu vjetë, e për 750 metra e kanë njën pa shtrukë. Dimnit, gruja më ka dikë edhe njëtë shka tha këta dëshimtarët e fshatit, që s'ku mund të mishu unë grunë të mjeku për i borës të modhëk. Që atë jenë nërzue banderat. Banderat ne kanë dhonën, kabës kanë dhonën. Vesh thujnë po të abojmë e punë hishë. Kërgja, zdi së erim në komune, kom aplikue. Hajde një me se mëra thëmija, mëra në sruj, dikush e përgjegje, pa shë zotën ju. Me pagu, i reglit një me pagu, edhe 2 saat kemi, 3 saat kemi, rrëm. Banorët e fshatit Shtupel kërkuan nga kuvendi komunal që tua reguloj problemet me të cilat përbalën ata çdo ditë. E pikrish për këto probleme, do të flasim tani edhe me drejtorin e urbanizmit të komunës së Klinës, Baki Gashin, të cilin e kemi sot këtu në studio. Mirëmëngjesi, drejtor, mirë se erdhën në emisionin tonë. Mirëmëngjesi, për ftesën. Në fakt, ndoshta do të ishte dashur që tjetë drejtori i shëndecisë, mirë për me qenë se pak largë, ju jeni informuar dhe thot edhe për problemin ambulantës, dhe do të informoni banorët e fshatit Shtupel. Pse mjeku do thot nuk vjen në këtë fshat, tash e 2 vjet sipas banorëve? Po, unë dje kam pas një takim me drejtorin e ambulantës doktor Ali Ahmed Gjekin dhe jam informu rrëth problemit që qëndrën në fshatin Shtupel dhe me është realisht aty mjeku që 2 muaj mungon për shkaqe sepse disa mjek janë në specializim në munges të stafit dhe mjekja që ka qenë e nga angazhuar që të shkoj të kryen kujdestari në Shtupel është në pushim të Leonis
dhe me është premtuar që nga dita e njëte do të fillon prapë mjeku që të shkoj në shotin. Të të është gjithë një zgjidhje tjetër, keni gjithë një mjek tjetër? Po, me është zotuar që nga e njëta do të fillon prapë me orarë se që shkanë punu më herët. Po, si është reguluar kjo me orarë, sepse mduke se gjithë do ditë është e pa mundur që tjetë mjeku aty, për banorët e Shtupeli të adinë se kur mund të gjenë mjeku në aty? Po me sot di, unë aty do të shkoj ose një herë ose dy herë në javë mjeku. Mirë po, për një herë në javë nga një të me është përëmtuar që mjeku do tjetë serisht në fshatin në Shtupel. Po, pse këta mjek bëjnë lëvizje nga fshatin në fshat, apo si, sepse vetëm një herë në javë, ndërsa e dim që edhe 6 ditë të tjera banorët mund të sëmuren? Po, normal, po, ditë se komunat linës realisht ko një teritor mjaft të hopur dhe në munges të stafit mjekësur, ata bëjnë zgjidhje 2-3 kofshat që pëzom e ka gjdo ditë mjeku në ty dhe në bazë të nevojave dhe kërkesat të fshatit të mjeku shkonë. Ashtu si që këna para po... Po, dhe për fshatin për cilin po flasim ishën dikun 280 familje, të cilat pra aty mund të bëjnë rrëth 1000 banorë, sigurisht. Dhe thot nuk është numër i vogël që ta kjenë së paku një mjek familjar aty. Tash po, ato janë probleme që i përkosin drejtoratit shëndetësor. Mirë po, me është tonë që nga ejtë ata do të bëjnë zhida dhe për... Gjitha ditë është aty tekniku, i cili krynë shërbimet të tjera. Mirë, një zgjidhje spaku do të bëtë nga ejta për këta banorë, të cilët ishin të shqetësuar vërtet, dhe na kanë telefonuar disa herë që të shkojmë, që të intervenohet pra dhe të bëtë zgjidhje e këti problemi. Kështu që një e mirë ndoshta për banorët e fshatit Shtupel. Mirë po, po përmendim se ata kanë edhe problemet të tjera, jo dhe ju jeni të informuar tani në këtë sektorin e urbanizmit, kanë munges të rrugëve në tri lagje, Temaj, lagjen e Kerelve dhe Grabanicve. Nëse me lejon se pori të përmendi se nga viti 2007 e këndej në fshatin Shtupelin bërë një serë investimesh kapitale, si që është rruga Shtupel-Klin, 6 km, Shtupel-Kërnit, që kjo rrugë ka kushtu 380.000 euro, Shtupele, Kërnit, 480.000 euro, dhe është bërë një hapje rrugës nga Shtupelin e Ranëcë, mendimin e këfurit, këto rrugët për cilat të një këni fjallën është intervenun një për disa vite me zhavarë, dhe në përmundësit të bugjetit komunalë, realisht edhe këto lagje njëherë nuk janë të asfaltuar, dhe pritët që në të ardhën të shqyëqujmë se cëllat janë mundësi e komunës. Po, ju më thatë se përfaqësues të tyre, asamblejistët do të që i kanë, faktikisht nuk kanë pasë edhe shumë kërkesa. Si shkom, do të cihy në prioritet e rrugët, do të pas miratimit të bugjetit, dhe vendosje se qëfar të regulot me bugjetin që e ka një komunët saktuar. Ndoshta du të ishte mirë dhe qytetarët të jenë të informuar të dinë se si duhet të veprojnë, që probleme që ata i kanë të dinë ku t'i adreson dhe të bëtë zgjidhje e tyre. Por realisht, drejtëria urbanizmit është një drejtëri e cila e procedon dhe i menagjen prioritetet të cilat vinë nga asambleja. Realisht ne jemi vetëm ekzekutus të këtyre prioritetet, mirë po aty ku është nevoja mund të bojmë njësa intervenime të vogla, si që është përshamu pikrësht në rrugën tash një Shtupel Klin, është qem nga shiu të reshurët, ndiku 200 metra, dhe është rëzik që asfaltit të dëmtohet edhe me tjepër, ne kemi bërë procedurat paraprake për intervenimin në atë zonë. Dhe për ato tri lagje të cilat e endë nuk kanë asfalt, ne e kemi futë në procedura 1500 meter kubë, këto do tjenë në shërbim të shatrave të cilat janë më të nevojshme
për fshatët në komunën e Klinës, të cilët më dërtjetë disa rrugica ka nevoj për një shtresë zhëvori, sepse dhe më thonë, në komunën e Klinës është fatë që tani flasëm vetëm për rrugë dytësore, se gjitha fshatrat janë nga qendra, janë të pajisura me rrugë të asfaltuara. Me gjitha të ka shumë ankesa se brenda fshatrave dhe të tjene dhe ato rrugë të cilat i shpije në përlaqët e tjera apo dhe në qytet, që banorët dhe të kanë probleme përshkak të baltës, përshkak të vështirësive dhe të deri të arritja në qytet. Kur mund të flitë dhe të për regullimet të tila, konkretisht për të tri lagje, por dhe për të tjerat në komunën tuaj? Me qenë se fatimir që ju i keni përfunduar dhe të rrugët kryesore, tani mund të flesin për rrugë dytësore? Me bjen ta përsëris, sepse ne jemi vetëm ekzekutues të projektet cilat vinë nga Asamblea e Kuvendit Komunale, dhe tani gjdo vetë, kërkesat e banorëve në të vendet të cilat është me nevojshme të intervenuat në komunën e Klinës, përshëndetje me fshati Glarev, jenë nështruar në mandatin e kaluar, dikun 11 km asfalt rrugë dëmëhon brenda në përlogje, fshatin Cerovikë e kemi përfunduar, si vjetë parashijet në fshatin Sferkë dhe Përqevë, të kryhen këto dhe kështu gjdo vetë aty ku është nevojshme dhe kemi mundësi. Po, ju e thati varet dhote dhe nga kërkesat dhe ankesat të qytetarve, por në anën tjetër sigurisht ju keni komisionet, ekipet e juajat të cilë shkojnë dhe vlerësojnë, sepse disa qytetar mund të jenë më të zhërmshëm, të kenë kërkesa më të mëdha, ndërsa të tjërët mund të jenë më të ngath, por s'do të që s'ka nevoja më shumë. Mu përket tani pritë që me 10 mars të bëhet hapja ofertave për 1500 kubik zhavor i cili do të shkojnë me të vërtet në për ato vende ku ka nevoj më tjepër, ku komisioni e shetë arsyshme dhe është me nevojshme. Se prap, për përsëri se me këtu 1500 metrë kub nuk do të bëhet zgjidhje për gjitha vendet, po në mundësit tuna në këtë vit ishin këto dhe në brenda gjysmës mujtë prill do të përfunduohen, do të shikojnë ku ke mundësi. Shpresojmë dështë që dhe këto lagje do t'jenë të përfshira në... Nëse komisioni e vlerësën, pa tjetër që po. Lagja tema i veq e pamë, se vërtet kishte nevoj, e për të tjera të ishte pa mundur që të vizitohen të gjitha do tëtë në atë ko. Edhe qështjen e shtyllave elektrike po e diskutojme, pa me dhe në kronik do tëtë, i kanë shtyllat shumë të vjetruar edhe shumë të rezikshme, sidomos në lagjen temaj. Por në anën tjetër, i pa me dhe shtyllat e betonit, të cilat dhe banorët nga të reguan se ka që 4 vjetë do tëtë, që nga zgjedhjet e kaluara, që janë vendosë aty dhe kanë betë shtyllat e betonit në tokë të pavendosura. Realisht, kërkesa e përshtyllat elektrike ka qenë e gjitha fshatrave në komunën e Klinës dhe diku 120.000 euro, kryetari bashkëtar ka bërë kontratë me prodhues të shtyllave të betonit dhe ato i ka shpëndarë në bazë të kërkesat të banorëve të gjitha fshatrat, mirë po nuk është... Nuk e të kecja aty po ngesim, se këtë problem po e hasim vazhdimisht. Nuk është në domenin e kuvendit komunal që të bëjnë ngritjen në kem të këtyre shtyllave. A keni bërë s'paku biseda, apo ndo një presion të mos e quaj dhe thot të këzyrtarët e kecit, sepse janë brenda komunës juaj dhe ato vetëm sa zën vend aty, por nuk janë në shërbim të qytetarëve, edhe pse po e dim se është kompetencë e kekut? Po, komplet është kompetencë e kekut, realisht ne e kemi bërë tonën, dhe më haj kemi ofru shtyllat, ju kemi thënë që të intervenojnë për ato vende ku është me të vërtetë nevojshme, se në fshatin Përqeve është rjetë elektrik një gjendje shumë të rendë dhe në për, do më thonë, aty ku e në qurë shtyllat elektrike është nevojshme që ato të vuhën e funksion, sepse është ku që të shkujnë dhe të qëndrujnë që 4 vite strirë aty ku jetë a qytetarve është gjithë ditë në rrezik.
Po. Drejtor, faleminderit atëherë për këto informacione. Besoj se dhe banorët e komunës suaj tani do të jenë më të gëzuar. Do ta kenë mjekun, banorët e fshatit Shtupel, por da, edhe rrugët së paku me zhavër, a? Aty ku është në vërtetë nevojshme. Okej, këtu ne po e përfundojmë, pra. Faleminderit edhe një herë.